Gatum, po, por, që thuti? Asë gjë mos bën, as fjalorin, as si gjë. Po me Stelinën shkoj shumë mirë për shembull. Nuk e kam ofenduar një herë Stelinën. Qa bon kjo? Që shme nejt kalon lojë, që shme nejt kalon mrena shtëpisë, të shkoj te kontrasti më i madh i kësaj shtëpisë. O debil, o debil. Kristi. Unë me Kristin O asnjë debil. dita me natën. Pse O s'shkoj debil. bile te dikush? Kisha pas pëlqim për ty kisha ardh, kisha ardh, kisha nejt me ty. Oj, O, mos shif ëndra me sy hap, o, mole, mole. Njerëz këtu që pëlqejnë njëri tjetrin, rini larg njëri tjetrit. A ka më udhimet Kristi, veç se dy persona të ri që erdhën njëri të përdor. Menua që më zgjuar. Menua që më zgjuar. Do thotë zgërdhihet kjo. Ha, Mateo. Do vi mirë. Mateo, dëgjoj. Vi mirë. Zgërdhihet mirë. Ha, e kuptove? Po Kursida, çfarë të pëlqen ty domethënë të jetë shumë? Impakti i parë. I kam mbyll intervistat për sot, i kam mbyll intervistat për sot, mos u mundoni më. Qa më pëlqen mu të quni Intervistat, i është kam seni e parë O Baby G, hop, qa bon këtë shtëpi për më nejt mbrana, është e gjendore. karakterin. Baby G. Po karakterin e pëlqen gjithëve, ju po Jo, them pak jo, gjëra parë. karakterin. Por impakti i parë, Karakteri. i qeshur, Spanjisht. serioz, Nuk është karagjoz. karakteri. Me që është? Karaktero. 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 Jo, seriozisht. Se e thu me kë, se ka konotacion tjetër. Karakterin, pse jo? Kujdes, Pse kujdes? kujdes, Pse më kujdes? kujdes. Po karakterin. Karaktero me h. Si thuhet të Karaktero. Si thuhet të Karakterin. Karakter. Karaktero në spanjisht. Po ne flasim shqipe se e ke BBV-ja Spanjë.